Në datën 26 korrik, kur mbushën 8 muaj nga tërmeti shkatërimtar i fund nëntorit, policia njoftoi zyrtarisht se kishte ndaluar pronarin e lokalit Barons, i cili ishte i shpallur në kërkim për veprën penale, vrasje në rreth anë të tjera cilësuese. Për këtë shtetas, gjykata shkallës së parë Durrës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg, pasi dyshohet se nga ndërhyrjet që ka bërë në biznesin e tij lokal, në lagje nr. 6 dhe nga tërmeti i datës 26/11/2019, është hembur pallati 6 katës dhe si pasojë humbën jetën 2 persona, thuhen në njoftimin zyrtar. Dy ditë pas ndalimit nga policia, Artur Tërziu, pronari i lokalit Barons, është liruar nga gjykata e Durrësit. Ky shtetas akuzohet se ka ndërhyrë në strukturën e pallatit 6-4 duke dobësuar kolonat, çka solli shembjen e tij gjatë tërmetit të 26 nëntorit, duke shkaktuar edhe vdekjen e dy shtetasve. Qytetarët e akuzojnë se ka olluar muret, bazamentin mbajtës të pallatit, me qëllim përfitimin e hapësirave të mjaftueshme për lokalin e tij. Ekspertiza e ka nxjerrë betonin të dobët dhe si rrjedhoi, është shembur edhe ndërtesa. Gjykata ka vendosur gjithashtu masën e sigurisë detyrim paraqitje edhe për pronarët e vilës Palma, Arben dhe Dëshira Qato. Ndërkaq, prokuroria e ka ankimuar në apel vendimin për shtetasit e sipër përmendur.